sa ma unik dhe të bashkuar që ta plotësojmë njëri tjetrin. Vetëm bashkëveprimi dhe koordinimi garanton sukses të plot. Ky unitet dhe bashkëveprimi në brendshëm lehtëson edhe punën e partnerëve dhe miqve tanë ndërkumtar. Në të njëjtën kohë, Kosova do të punoj për implementimin e plot të marrëveshjeve të arritura në fillim të këtij viti për linjën ajrore Prishtinë-Beograd, për autostradën që lidh Kosovën me Serbinë e gjithashtu edhe për linjat e korridore Kosovë-Serbi dhe tutje në drejtim të Evropës. Dëshiroj gjithashtu që të potencoj se vendimet e qeverisë u pasuan edhe me reagimin pozitiv, shpejt dhe të vendosur të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra aleatit ton kryesor. Menjëherë u zhbllokuan fondet e MCC-s për projekte që kishin filluar dhe vazhdojnë në Kosovë. Në këto projekte është edhe shkollimi i shumë vajzave, studenteve dhe grave kosovare në ajo të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Bursat që u patendal tani do t'i marrin përsëri. Edhe njëherë dëshiroj të potencoj shumë qartë se vendimet e fundit që sollën këto të arritura dëshmuan se ne nuk duhet të vonohemi, se duhet të marrim vendime strategjike të rëndësishme, por do dëshmuan se kauzat populiste çfarë kanë qenë ajo demarkacionit me malin e zi, taksat apo reciprocitetin në raport me Serbinë kanë qenë të rrëshme, populiste dhe strategjikisht të dëmshme për shtetin e Kosovës. Këto veprime i kushtuan Kosovës, sepse humbëm 3-4 vite, në gjitha sferat, në rrafshin e mbrenshëm dhe në atë ndërkumtar, pra shkaktua një dëm edhe institucioneve të vendit, por në të njëjtën kohë edhe imazhit të vendit në rrafshin ndërkumtar. Gjithashtu, lejoni t'ju kujtoj se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë janë dhe do të mbesin shumë të përkushtuara që të levizin gjërat sa ma shpejt për para. Por në të njëjtën kohë Kosova nuk guxon që të ketë asnjë dilemë në asnjë rrethon të ndikuar nga askush në vizionin që lë Kosova të lëvizë sa më shpejt drejt NATO-s, Bashkimit Evropian dhe kultivimit të plot të raporteve speciale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne, si Kosovë, gjitha të arritura deri këtu i kemi realizuar përmes mbështetjes drejt për drejt konkrete dhe shumë unike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të gjitha administratave në kohë të ndryshme. Prandaj, vetëm ruajtja këtij partneriteti special garanton një të ardhme të sigurt të Kosovës edhe në aspektin e sigurisë, edhe të mbrojtjes, edhe zhvillimit ekonomik, edhe të paqes e stabilitetit në rajon e besa e përshpejton edhe rrugtimin ton evropian. Të ndëruar profesorë të media, qytetarë të ndëruar të Republikës së Kosovës, dhe çështja tjetër e tretë që dëshiroja të potencoj sot, flasot, është ajo që do të theksojmë hapur, se rreziku nga pandemia COVID-19 ende nuk ka kaluar. Në ditët e fundit kemi rritje të numrit të infektuarve. Kjo rrezikon tër atë që kemi arritur deri me tani. Rrezikon që ta përmbys punën e mrekullueshme që kanë bërë mjekët, gjithë ata profesionistë që punuan natë ditë në mënyrë që të kalojmë sa më lehtë pandeminë COVID-19. Prandaj, unë duke falenderuar Institutin Kombëtar të Shëndetësisë për punën e mrekullueshme që ka bërë, lejoni që përsëris sillon mesazhet e Institutit Kombëtar që ta ruajmë distancën e nevojshme, të mbajmë maskat kur është e nevojshme, dhe të kujdesemi për higjienë. Vetëm duke respektuar këto, ne ruajmë jetën tonë, ruajmë jetët e më të dashurve tanë, por ruajmë edhe ekonominë ton. Nëse do të ketë përkesim të gjendjes, atëherë institucionet e shtetit e Kosovës do të detyrohen
të kthejnë masat për të parandaluar për hapjen e COVID-19. Kjo pastaj do të prek rënd rimëkëmbjen e ekonomisë dhe do të dëmtoj jo vetëm shëndetin ton, por edhe ekonominë ton. Prandaj, ju bëj thirrje të gjithë qytetarët e Kosovës që të vazhdojnë të respektojnë në përpikëri rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë. Ju faleminderit. Sa përket pyetjes së dytë, këto gjëra janë në proces dhe natyrisht zyra ligjore do të kujdeset që të jetë gjithçka sipas ligjit dhe kushtetutave dhe mirë funksionimit të institucioneve të vendit, në mënyrë që të kemi një diplomaci aktive, dinamike dhe të sukseshme. Ndërsa, sa i përket çështjes së parë, ne përballë Serbisë gjithmonë kemi qenë të bashkuar, çdo që kemi qenë të unifikuar dhe të bashkoordinuar si institucione, si politik, si lider politik, shoqëri civile, media, kemi dalur mirë. Ne nuk jemi në garë përballë Serbisë, jemi për të plotësuar njëri tjetrin, për të koordinuar me njëri tjetrin, për të pasur një platformë të qartë që lëviz procesin për para në realizimin objektivave tona që ky proces të përmbyllet sukses shumë nga ana shteteve të bashkuara të Amerikës, naturisht me një koordinim edhe me bashkimin evropian, dhe të kemi njohje në reciproke, antarësimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare, prandaj ky është sunimi i gjithë neve në Kosovë dhe jo gara mes veti, por për të plotësuar me njëri tjetrin. President, Borim Zarici, la televizion Estonia. Pas leqës të reciprocitetit nga kryeministri Hoti, a presni, a keni besim, apo e keni indikacione që Serbia do të ndalë fushatën dhe do të ullet në tavolinë e bisedimeve dhe a pritet një marveshje brend aktiviti, gjithashtu edhe një takim, a mund të ndodhë shumë shpejt, pasi që SBA po kërkon që një takim të ndodhë shumë shpejt për fillimit të dialogu, gjithashtu edhe për pasus të bëjësë. Se çka do të bëjë Serbia, unë nuk mund të flas, por një gjë mund të them se Serbia ka obligime në rrafshin ndërkombëtar dhe përballë Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, ne nuk lejojmë që të cenohet sovraniteti dhe integriteti i Kosovës. Ne do të punojmë fuqishëm për konsolidim të shtetit tonë në rrafshin ndërkombëtar. Se a do të mund të arrihet marrëveshja brenda këtij viti, unë jam optimist se gjërat do të lëvizin në drejtimin e duhur. Kam besim të plotë në energjinë dhe dinamikën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe të leadershipit të presidentit Trump edhe të energjisë dhe dinamikës nga ambasadori Grenell, por natyrisht ne duam dhe destinacioni ynë është i qartë që të jemi pjesë e familjes evropiane, por në të njëjtën kohë ne gjithë jemi të vetëdijshëm se dinamikën, energjinë dhe punën e shpejtë të mirë vazhdimisht këtë proces e kanë udhëhequr Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por ne do të bashkunojmë me të gjithë. Unë mendoj që gjithë duhet jenë të kënaqur me mundësinë bashkoordinimit të institucioneve të vendit në hapat edhe zhvillimor, edhe të politikës e mbrenshme, por edhe të në rrafshin ndërkombëtar. Natyrisht se pushtetet janë të ndara, por përballë Serbisë duhet jemi gjithë të bashkuar, pozitë, opozitë, gjithë spektri politik. Unë besoj që do të ketë hapa konkret të këtij bashkoordinimi dhe mendoj se kjo është në interes të vendit dhe njerëzit e duan pikërisht këtë që të punojmë bashkarisht, do të vazhdoj të jemi fokusuar në këtë drejtim, punoj me të gjithë pavarësisht pozitë ose opozitë. Dhe në anën tjetër, e theksoj përsëri se ne kemi pasur disa kauza të rrëshme që kanë dëmtuar shtetin e Kosovës, e kanë vonuar shtetin e Kosovës, i kanë kriju një rrethon vend numrimi, veçanti demokracionin me malin e zi, taksa dhe reciprociteti me Serbinë që ka qenë kauza populiste, por të dëmshme për shtetin, për reformat, të dëmshme për të penguar në kuptimin e mbështetjes e partnerve tonë për të lëvizur Kosovës sa më shpejt. Mendoj se tashmë është
gjithçka e qartë, hapat e tjetë të gabuar, nuk guxojmë të bëjmë, por të punojmë bashkëreshe të lëvizim për parë në mënyrë që të jemi sa më shpejt pjesë e NATO-s, e bashkimit evropian, e në të njëjtën kohë sot përsërim, Leoni të ftoi bashkimin evropian, gjitha shtetet anëtare, që të unifikojnë qëndrimin sa i përket liberalizimit të vizave për Kosovën, sepse është një izolim dhe ndëshkim krejt i padrejt në raport me vendin tonë, kur ne, si institucionet e vendit, i kemi kryer gjitha obligimet që i kemi pasur si implementimin e standardeve demokratike. Unë gjendja e zakonshme gjithmonë si term, në jetën time kom urrejtur qysh nga koha kur e kom përjetuar si nxënës dhe si student nga Serbia, por në atë kohë ne kemi pasur një rrethonë të jashtëzakonshme të ndjekur nga një pushtet që ka dhe shtet që ka kryer gjenocid në Kosovë. Ideja e partive politike që ka qenë drejtuar presidentit të vendit për gjendje të jashtëzakonshme, unë kom pasur obligim kushtetues dhe ligjor ta diskutoj natyrisht, ta procedoj. Por e që mund të them është se unë kur nuk pasur ndonjë pretendim entuziasta për këtë asoj gjendje, unë kam pasur vetëm synim për të implementuar dhe vullnetin gjithë spektrit politik, por pas e gjithash shëndetin e qytetarëve të vendit, ideja ka qenë që të rajë rëthonë të jetë në interes të shëndetit dhe të kemi sa më pak viktime dhe sa më pak të infektuar nga COVID-19. Sot mesazhi im është ky. Le të dëgjojnë çdo qytetar rekomandimet e Këshillit Kombëtar të Institutit Kombëtar. Ajo është jetike, nuk kemi nevojë për rrethon as të jashtëzakonshme, por në të njëjtën kohë rekomandimet që vijnë nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë si institucione, unë besoj edhe Ministria e Shëndetësisë, por edhe qeveria do të jenë të obliguar të respektojnë nëse qytetarët nuk i respektojnë masat. Kështu që një bashkoordinim, një disiplinim i gjithë njerëzve duhet të ndodhë, sepse hapja e plot, natyrisht se ka dhe rreziqe. Por unë duhet besoj që qytetarët, siç i kanë respektuar deri tani, do të respektojnë rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë, edhe hapat e Ministrisë së Shëndetësisë, tek e fundit të gjithë kemi një synim, shëndetin e qytetarit. Për sëri e theksoj, më rëndësia që Bashkimi Evropian të merë vendimi sa ma shpesë e përket liberalizimit të vizave për Kosovën, ndërsa në të njëjtën kohë ne do të bashkunojmë me gjithë partnerët tanë në mënyrë që kemi një proces sa më të konsoliduar dhe të mirë mbajtur, ndërsa e potencoj fuqishëm, Bashkimi Evropian duhet jetë i qartë në procesin e dialogut në mënyrë që Kosovën ta trajtoj si vend i pavarur dhe sovran, dhe mendoj se në këtë drejtim edhe zoti Llojçak është i vetëdijshëm. Ne kemi destinacion Bashkimin Evropian, do të punoj me gjithë ata që Kosovën e trajtojnë si vend të pavarë dhe sovran, dhe në këtë drejtim unë nuk kam ndonjë hezitim të them atë që Llojçak duhet lëviz tutjen e hapat e ti që preti ndërmerë, të ketë qëndrim unik nga Bashkimi Evropian se Kosova në proces hynë si vend i pavarë dhe sovran, dhe besoj që diskutime që ka ndodhur kohët e fundit edhe në Bruxelles qojnë drejt ati qëndrimi që ka shteti i Kosovës. Faleminderit shumë. E kam urrejtur gjithmonë si fjalë gjendje jashtëzakonshme theksova nga përvoja personale ime, familjes time dhe familjes tuaj dhe gjithë qytetarëve të Kosovës që kemi përjetuar në atë kohë masa të jashtëzakonshme që kanë qenë represive dhe në për masa të gjenocidit dhe kanë përjetuar edhe vetë. Në anën tjetër, ajo e rrethon që ishte në atë kohë, ishte një rrethon për të krijuar një mundësi për të mbrojtur qytetarin, por ka kaluar dhe është një momentum të rëndimoj përmbyllur nga ana e ime. Përse i përtheksoj është shumë rëndësi që të respektohen vendimet e Institutit Kombëtar ose rekomandimet Institutit Kombëtar të Shëndetësisë, ndërsa po, si presidenti vendit, sa për këtë qështje se
pyetjes së dytë, unë jam në kontakt të vazhdueshëm edhe me bashkimin edhe me profesorët e Bashkimit Evropian, por para se gjithashtu me zyrtarët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ju faleminderit shumë.